Lefter Maliqi lindi në Leparda të Beratit në 3 shtator të vitit 1972. Shkollën 8 vjeçare e kreu në vend lindjen e tij. Në moshën 14 vjeçare prindrit e dërguan në shkollën e mesme ushtarake Skënderbej, pas së cilës ai vazhdoi Akademinë Ushtarake Skënderbej dhe më pas Akademinë e Policisë. Kreu kurse të ndryshme kualifikimi për policinë e shtetit, si dhe shkolla pas universitare, si Institutin Demokratik Amerikan, Kolegjin e Lartë të Mbrojtjes, Master Shkencor të Studimeve Europiane. Në vitin 1996 mbaroi Akademinë e Policisë dhe nisi një karrierë për mbrojtjen e jetës dhe sigurisë së qytetarëve, kudo në të gjithë Shqipërinë në detyra të ndryshme si shef komisariati dhe shef rendi e krimesh. Në moshën 26 vjeçare, u bë majori më i ri në historinë e policisë shqiptare duke demonstruar ndershmëri dhe përkushtim në detyrat e ngarkuara nga shteti në luftën ndaj krimit dhe duke i shërbyer me dinjitet uniformës policore. Në karrierën e tij si drejtues policie deri në vitin 2005, provoi disa detyra të larta si shef policie rendi, krime, shef komisariati në Berat, Skrapar, Lushnje, Tepelen, Gjirokastër, Shkodër, Mirdit, Gramsh dhe pedagog në Akademinë e Rendit, kudo me rezultate të shkëlqyera në luftën ndaj krimit dhe vendosjes së rendit. Gjatë kësaj kohe për rreth një vit, zoti Maliqi shkëputet dhe provon ëndrrën amerikane si emigrant. Në vitin 2000, për një vit, jetoi dhe punoi së bashku me bashkëshorten e tij në Chicago dhe Florida të SBA-s. Pas kthimit në Shqipëri, u përkushtua sërish detyrave të larta shtetërore dhe luftës ndaj krimit, duke i shërbyer me besnikëri ligjit dhe kushtetutës së Republikës së Shqipërisë në disa qytete të vendit deri në janar të 2005-s. Por ndërkohë, komisari i policisë Vërente Sekrimi ishte i fortë sepse ishte i lidhur me politikën. Për të mënjanuar nga politika njerëz të lidhur me krimin, si dhe duke pasur besim se duhej të bëhej pjesë e vendimarrjes legjislative për të ndryshuar gjërat për mirë në Shqipëri, në vitin 2005 vendos të futet politikës. Në një garë të pabarabartë dhe me zgjidhje deri diku të kontestuara, humb garën për të bërë pjesë e parlamentit shqiptar të vitit 2005 me rezultat të ngushtë, por nuk dekurajohet. Ai vazhdon përpara. Për shkak të njohjeve, mbështetjes dhe detyrave që kishte kryer në qarkun e Beratit, si dhe origjines nga Kuçova, vendos t'i përkushtohet banorëve të kësaj zone. Në vitin 2007 konkuron si kandidat për kryetar komune në Otllak Berat dhe triumfon, duke fituar përballë dy bllokeve kryesore politike, PD dhe PS. Por sipas kryetarit të komunës, deputeti i zonës Erion Braçe, ka 8 vjet që gënjen 17.000 banorët të zonës se do ta shtrojnë rrugën, por që në fakt nuk ka bërë asgjë. Një pesë të vërtet, padyshim që shërbeu puna dhe mbi të gjitha premtimi i mbajtur në një kohë shumë të shkurtër i kryetarit komunës zoti Lefter Maliqi, i cili ka lënë plazhin dhe pushimet komode, ndryshe nga homologët e tij Beratas, dhe i shërben me shumë përkushtim komunitetit, ajsa të gjithë kanë nisur të cilësojnë në korë si deputetin e ardhshëm të zonës. Vlerësim ky që vlen në sajt të punës plot përkushtim. Në takimin ceremonial të hapur më parë se të inaugurohesh me prerjen e shiritit rruga Laparda Shegjës, takimin e ka hapur zoti Lefter Maliqi, i cili midis të tjerash u shpreh. Ta gëzoni rrugën. Ky që një premtim i shpejt dhe i bërë shumë shpejt, rënda 4 muajve, 14 km rrugë, ku përë pa Laperdaja u lidh me fshatin Perozi, Morav dhe me Shenjë, një vend i pakaluar me mjete, përfundimisht tash mbaroi. Ceremonia e inaugurimit të rrugës Laparda Shegjës, banorët e zonës së këtyre fshatrave në mënyrë simbolike kanë thyer një kurban, për të cilin ata shprehen kështu për mikrofonin e TV-së Unufrit. Po, iksa lagje këtu, që arrit të lidhet me rrugë, sepse ka vuajtur fatikisht edhe nga koha e monizmit, po edhe gjatë 4-15 vjetë që kemi kaluar, kurse ky tjetri është i festim i fshatit Shegjës. Që edhe fshatit Shegjës. Thank you.
jetëm i habitur me këtë rrugë kaq të mirë për këtë zonë me 24 familje. Sot ta dëgjoj mirë gjithë rreth i Beratit, madje edhe më gjerë, që po të duan pushtetarët lokal, lekët e poplit i bëjnë rrugë, ujë, kanalizime me radhë. Kjo rrugë 3 km rreth e Përqark nuk e bëri kryetari i komunës Sotllak, por e bën lekët tuaja të vjedhura për 16 brenda 20 ditëve. Brigada e ndërtimit në komunë ka shtruar me çakull rreth 3 km rrugë, e cila më parë mbizotëroi nga Balta, duke përbër edhe një problem shumë të madh për vetë banorët e fshatit. Duhet theksuar se në këtë investim efektiviteti është shumë fitimprurës, pasi ndryshe do të ishte në rast se aty do të kryeshin punime me tender, si që është abuzuar më parë, kanë theksuar edhe vetë banorët këtë rast. Çka tregon se brigada ndërtuese e ngritur Enkas nga zoti Maliqi ka si qëllim t'i kursej shtetit miliona lek, si që ndodh edhe në këtë rast, ku më parë se të zhvilloj ceremonia e inaugurimit, banorët rom të lagjës tanë në shenjë mirënjohje për premtimet e mbajtura të kryetarit komunës, si pas zakonit, kanë bërë edhe një kurban. Në fjallën e ti në përurimin e rrugve, zoti Maliqi për para banorve rom, në të cilën u prit me shumë entuziazm, është prehur. Thonë që kur vendos takia të kromo, thonë do këtë investime tira në të komunitet juaj. Nazari Miriam, ty fjallë. Nuk ka gjë më të mirë, nuk ka gjë më të bukur, që të shërbesh jo poplit, por votës të poplit. Jeni më se sigur që kjo është një fillim i mbarë, këtu nuk ka përfunduar puna, rreth dy javë të tjera do tjetë edhe brenda lagjeve, në kanalarët, do të lidhet me Moravën, brenda dy javë, do të lidhet me Shejzën, brenda... Festash gjatë këtyre ditve të fundit të vitit 2008 në komunën e Otllakut vazhdojnë inaugurimet. Kështu sot, kreu i komunës Lefter Maliqi në pranitë mjaft banorve të fshatit Laparda ka inauguruar shtrimin me asfalt të rrugës që lidh dy lagjet kryesore të këtij fshati. Siç e thonë banorët, rrugën që lidh lagjen e Zanellarëve me Gjeçallarët. Në pranitë të gjithë të pranishmëve, kryetari i komunës Lefter Maliqi tha midis të tjerash se ky investim është në vazhdim e premtimeve të komunës. Është një poezi e krijuar nga vetë nxënësja, ajo quhet Marcela Manche, poezia të cilin ajo do të sjellë për ju, banditni një zë i cili të ardhë me si të re. E ftoj Marcelën këtu. I flas një fëmijë dhe pyes, ç'është ky zë që të ardhë me skënde i të re? I flas një të moshuar i dhe pyes, ç'është ky zë që rinin ta ken? I flas një nënë dhe pyes, ç'është ky zë që me dashurinë tënde flet? Mora një përgjigje të njëjtë nga të gjithë. Është zëri që mendon për ne. Është zëri që punon për ne. Është zëri që bashkohet me zërin ton. Është zëri i djalit ton, që shumë për ne punon dhe mendon. Me kështu do të vazhdoj patjetër, siç në mëngjes duke dielli. Në qoftë se ka reze, driçon gjithë ditën, nuk fshihet pas reve që ka qielli. Të gjitha rezet e ti i shfrytëzon për tokën. Prandaj jeto një rëzimi, një është për gjithë botën. Ai i shërben të gjithëve, zbot dallim për një rëzimi. Kush e do dhe kush e do, kush ne humbjen, kush fitimin. Prandaj të mlidhemi të gjithë së bashku e t'i lëmë një anë partit. Mbi të gjitha njeriu i lini xhelozit. Po shikoni si mrekullira, po shikoni si po festojnë. Vallë, do ishin realizuar pa kryetarin e komunës sonë? I flas një fëmijë dhe pyes, ç'është ky zë që t'ardh me skënde i të rret? I flas një të moshuar i dhe pyes,
Përshëndes të gjithëve. Gëzuar vitin e ri dhe mbarësi në familjet tuaja. Në 14 shkurt të 2007-s, para popullit Labardhas, para këtij pallati dhe kësaj qendre, që tashëm ka ndryshuar, është qytetruar, unë kam bërë një betim. Dhe në 14 shkurt ditë në Shën Valentinit 2007-s kam thënë, populli Labardhas, i Otllakut, më votoni dhe ju betova për dy vajzat e mia që i kam në krah, se do të ndryshoj Labardhaja dhe komunën e Otllakut. Dhe nuk ka, të gjithë e dim, që nuk ka gjë më të shenjtë se familja, nuk ka gjë më të shenjtë se fëmijët. Dhe të zësh betim për ta, do të thosh të matesh mirë, të punosh e me radhë. Çfarë ka ndodhur? Këtu janë banorë nga Labardhaja, nga Lumasi, nga gjithë shatrat përreth të komunës së Otllakut. A e dini çfarë ka ndodhur për 20 muaj? Ka ndodhur një ndryshim i tepër i rëndësishëm dhe i rëndësishëm. Unë po e filloj me radhë. Lekët e popullit tashëm janë vetëm në shërbim të popullit. Që do të thotë, janë blerë me lekët e popullit mjetet, fadronë sa urenë, blihet çakulli vetë dhe janë bërë rrugët me brigadën e ndërtimit. Është dyfishuar fuqia punëtore, janë bërë gjithë të ndryshime. Po e fillojmë nga Labardhaja. Kanë mbaruar të gjitha rrugët, shpi më shpi, kufi me shenjë me brondin e me radhë. Ka filluar ulësielësi i qendrës së Labardhas 340 milion, të lagja ja ullive. Baroj rruga Labardha Lumas 550 milion lek. Në qendrë të Labardhas, këtu ku jemi, janë rreth 160 milion lek sistem ndryshimi dhe asfaltimi, një kosisht të qendrë e kulturës. Ka ndryshuar shkolla e mesme, kanalizimet e qendrës Labardhas përfundoj përnda muaj shkurt, 137 milion lek. Baroj asfalt i qosh kupësot, rreth 150 milion lek. Dhe të fëndobi, unë thash që rrugun të ta fillojnë nga Lumasi dhe të përfundojnë Labardha dhe mbajta premtimin. Unë thash që para vitit të ri të mbaroj rrugë e qoshku dhe mbajta premtimin. Për sëri premtoj ndryshime edhe më të mëdhaja. Fshati Morav, një shkollë 200 milion lek, moderne, një qendër shëndetësore të atillare 20 milion lek, të gjitha rrugët në fshati Morav të përfunduara. Fshati Orisaj, 60 milion lek, rruga asfalt, të gjitha rrugët të përfunduara, mbi kalim të tesë në Bardhas, mbi kalim në Otllak, fshati Otllak, 45 milion lek, sistem ndriçim dhe gjelbrim, plus rekonstruksioni komunës, fshati Dyshtik, 300 milion lek, ku i pishën shpi më shpi që mbaroi, 60 milion lek, asfalt rruga e Gjeqarit, Virion, rruga e Vodës, e Koranjakve, dhe vitit tjetër përfundojnë të gjitha rrugët të Virion, baruan të gjitha rrugët, u bë një qendër shëndetësore në Qereshnik, u rikonstruktua shkolla. Çfarë do të ndodhë vitin tjetër? Këto dhe shumë gjëra të tjera. Unë në muajin mars do të shpallë edhe forcë politike, pak rëndësi ka LSI, PS apo PD. Për mua ka rëndësi të mbroj të drejta tuaja, për mua ka rëndësi të bëj për ju, për mua ka rëndësi të ngrenë zërin tuaj në parlament edhe më lart. Edhe një të lëkundurit, ata binjini vetën në Labardha, po me 10 mira në Kuçov e në Berat, që nuk kanë vajtur të votojnë, sepse nuk kanë besuar as te majta dhe djatha. Edhe ata të bashkohen sërave, sepse do të ndryshoj jo vetëm Labardhaja, por gjithë Berati, gjithë Kuçova. Të zuar vitin e ri, pasi në familje tuaja, festa vazhdojnë, fitore! Komuna e Otllakut, ku përfshihet dhe vendlindja e zotit Maliqi, ishte njësia më e madhe vendore qarkut e Beratit me 11.000 votues dhe mbi 15.000 banor. Me gjithë se përbalë kishte kandidatet e dy koalicioneve të majta dhe të djathta, në këtë përbalje me një mbështetje populore, fiton me 662 vota më shumë se dy kundështaret. Se 4 vitet që vinë, qeveria ime, do të bazoj pensionet tuaja me qytetin. Se 4 vitet që vinë, qeveria ime, do të financoj çdo projekt tuaj për rritjen e prodhimit. Do të financoj pas një kufizim çdo rrenjë ullivi që do mbyllni në tokën tuaj. Ju garantoj se unë, të cilën
jemi premtuar të lumasit të bashkërojmë në realitet se me shpej. Me 28 qërshor, të gjithë ju, të gjithë banorë të La Pardas, le të votojnë 10-ën, 10-a jeni ju, është La Pardaja blu, është Berati blu, është Shqipëria blu, është Partia Demokratike, është Europa blu, që me si prek ne në qirën e saj. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që na bashkon. Këtë mbështetje dhe vlerësim të votuesve e kthen menjëherë në mirënjohje, mbajtje premtimesh dhe besim pa dallim politik. La Pardaja dhe gjithë komuna e Tllakut duhet të dinë një diçka. Vazhdon të them që ky është vetëm fillimi. Faleminderit. I organizon strukturën e administratës së komunës, krijon ndërmarrje ndërtimi me mjete dhe krijoi lidhjet me fondacione bamirësie holandeze. Brenda 2 vitesh e gjysëm, realizon dhe te i kalon premtimet me fondet e komunës në këto drejtime. U bën mbi 25 km rrugë rurale nga ndërmarrja e ndërtimit, u rikonstruktua komuna me ambiente bashkohore, shkollat 8 vjeçare dhe të mesme, pallati kulturës me të gjitha parametrat e standardet, u kriju ansambli i zonës, u dyfishua fuqia punëtore, u dyfishua përkraje sociale, u ndihmuan fëmijët e jetim me bursa të plota, u bën disa qendra ndriçimi dhe gjelbrimi, u sjell kanalizime, qendra shëndetësore, si dhe u hap një qendër ushqimi dhe edukimi falas për 50 familje nga fondacioni. U dhan 70 bursa studentëve në universitetet shtetërore nga fondet e komunës. U ndihmuan familjet në nevojë në çdo fund viti. I ofruan ndihmë nga fondacioni familjeve në nevojë dhe atyre me aftësi të kufizuara. U organizuan aktivitete me të rinjtë në disa qytete, si Vlorë, Tiranë, Durrës, Kukës, Lezhë, Pogradec, Sarandë, Struget e Tovë, si dhe për gjimnazistët u organizua aktivitet në anijen Logos Amerikane, ku u dhuruan dhe libra falas. Nga komuna u kontribua me ndihmë financiare në çdo fatkeqësi aksidentesh dhe ngjarje tragjike. Po nga komuna u ndihmuan dhe të verbrit dhe invalidët e Beratit me ndihmë dhe aktivitete të ndryshme, si dhe me mjetet e komunës u kontribua në kalane e Beratit. Atë parë falenderoj Zotin Lefter Maliqi për të ndihmë që na dha. Dhe ne me këta jemi në qoftë se popullit do t'i japim, edhe ne do t'i japim votën pa tjetër. Ju përshëndes të gjithë dhe ngrijeni zërin tek pushtetarët. Ka ikur koha e vjedhjes votës, ka ikur koha e mashtrimit popullit. Por do të them që kërkoni me ngulum, me fjalë investime për këtë popull të lënë në arres. Faleminderit. Lartë me lartë vaftë. Si për popullin edhe për fëmijët e tij. Dhe për lëmën më liqë të në rojë sa një malë, shala. Brusja për të lija, shala. Në vitin 2008, pas një vizite entuziastët ish kryeministrit Sali Berisha në komunën Otllaki, cili pasi u njohë me këto ndryshime dhe mbajtje premtimesh, falenderoj dhe premtoj investimet të shumë të një infrastrukturë, arsim dhe shëndetësi, u bënë mbi 30 km rrugë asfalt, 2 sielca, 2 kanalizime, 3 shkolla, 5 qendra shëndetësore, në çdo inaugurim vjetre një pritje entuziaste nga banorët. Veria juaj merët i nda njerëzit në lafe dhe njerëzit në punë. Dhe unë, sa e në Fevris, do të mbështes njerëzit në punë dhe këmë mbështete edhe me njerëzit. Falenderoj dhe gërëzit. Shumë kërëni, unë jam i vendishëm që ju keni gjetur shtetit e këtë qeveria, por duhet të
them banorëve të Otllakut se kjo mbështetje ka qenë më e merituar. Sepse një kryetar komune që në një vit me përpjekje të jashtëzakonshme shtrohet për mirëson 60 kilometra rrugë. Transformon infrastrukturën e institucioneve zyrtare dhe sociale të komunës. Shkollave, qerëve sociale, trajtohet me përgjegjësi të gjitha aspektet e jetës së qytetarëve të këtij komuniteti, përfshirë aspektin kulturor, sportiv, edukativ, dhe raportohet kryeministrit se ka të gatshme 12 projekte të tjera. Mund të them se kjo përbën një shembull të përkushtimit ndaj qytetarëve. Do të garantoj se këto projekte do të mbështeten një për një nga qeveria ime. Në çdo punë të kryer në fshatrat e komunës Otllak, mbështetja dhe mikpritja në çdo inaugurim ka qenë ngrohtë dhe mirënjohja ndaj tyre. Përkushtimi, besnikëria dhe ndeshmëria bën që premtimet të shtoheshin, dhe devotshmëria dhe përkushtimi ndaj banorëve të ishte edhe më i madh. Gjithashtu në çdo festë zyrtare si 7-8 Marsi, Krishtlindjet, Viti i Ri, nga ana e komunës janë organizuar veprimtari festive të pasqyruara në mediat lokale. Ndryshime këto të dukshme dhe të vlerësuara nga të gjithë banorët, jo vetëm të zonës, por edhe të qarkut të Beratit, të cilët kryuan bindin që drejtuesit lokal po të duan premtimet i kthej në realitet. Besim ky që erdhi në rritje nga viti në vit. Në vitin 2009, Lefter Maliqi ndërpret në mes mandatin e kryetarit të komunës për të vazhduar një mision më të madh, për të qenë përfaqësues si të gjithë qarkut të Beratit, si e deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Kjo mbështetje nuk më takon mua. Kjo mbështetje i takon popullit të komunës së Otllak, na përna lumas dhe gjithë rreshtit të Beratit. Të dashur qytetarë dhe qytetarë të komunës së Otllak, zoti kryetari i komunës Lefter Maliqi. Së pari ju falenderoj shumë për zemërsisht që ftuat sot të festoj me ju ngjarje të rëndësishme të komunës suaj, inaugurimin e këtij pallati të mrekullueshëm kulture, inaugurimin e rrugës së lumasit. Unë gjithashtu ndajmë me ju me një premtim solemn se do të mbështes të gjitha projektet në komunë me Otllakun. Në 2009 konkuron në listat e deputetëve të Partisë Demokratike me numrin 3. Për herë të parë, në saj të një fushate model dhe mbështetje nga banorët, PD-ja në qarkun e Beratit mori 3 mandate, përveç vitit 1992, ku PD fitoi thellë jo vetëm në Berat, por në gjithë Shqipërinë. I nderuar zoti kryetari i komunës Lefter Maliqi, zoti ministër, zoti prefekt, zoti zëvendësministër, inaugurime shumë të rëndësishme për komunën.
për komunën tuaj. Por së dyti duhet t'u jap përshëndetjet më vllazërore, nderimin më të madh, respektin më të thellë për punën e mrekullueshme që keni bërë në kopshtet, në ngastrat, në tokat tuaja. I keni qendis ato, qendisur ato në takimin që pata në komunë kryetari juaj. Pasi më njohu me të gjitha projektet e realizuara, pasi më njohu me te i kalimet që ka bërë në mbledhjen e të ardhurave, me konceptin e tij të shkëlqyer të qeverisjes së kësaj komune. Komuna juaj ka dhënë mbështetje djemve dhe vajzave të kësaj komune për në universitet absolutisht më shumë se çdo bashki e madhe e Shqipërisë. Mandati 3 i Partisë Demokratike në Berat ishte mandati 70 i vazhdimit të qeverisjes, ku mirënjohja i përket në veçantë banorëve të kësaj komune, pasi pa votat e tyre, kjo fitore do të ishte e pamundur. Kryetari juaj më informoi se ka gati edhe 12 projekte të tjera. Çfarë i thash? Lefter do t'i quajmë 12 premtime të kryeministrit të Shqipërisë. Dhe unë ju jap fjallën këtu, se që të gjitha do t'i financojmë. Inauguruam rrugën e Lumasit. Me njëherë ministria merë porosi për projekt në Urës dhe financimin të bëdha vitit. Rruga Qosht Gjeçallar do të financohet tërësisht nga qeveria. Kanalizimet e Lapardhas dhe 9 projekte tjera të rëndësishme për ta bërë këtë komunë, për ta urbanizuar tërësisht këtë komunë. Sot banorët të Lumasit për 10 minuta kapin rrugën nacionale. Me rrugën të kapin e tjetër. Por unë duhet ta përgëzoj kryetarin për mënyrën se si ka përdor parat tuaja për korrektesën, transparencën, eficiencën me cilën ai ka përdor ato. Ka bërë, ka rikonstruktuar një pallat kulture modern me të gjitha mjedise. Tani jam këtu para jush për t'i kërkuar që këtë teren sportiv ta shndrojmë në një teren të shkëlqyer sportiv për trit dhe trejat e Othllakut. Para 2009-ës kjo komunë merrte vetëm 500 deri 600 vota për PD-n. Pas 2009-ës u pesfishua me rreth 2500 vota. Vinë nga Partia Demokratike, Shqipëria po ndryshon. Votojmë Lefter Maliqin, votojmë Partinë Demokratike. Vinë nga e majta socialiste, kam në deruar në të dyja partit e majta. I bëjë thirë e gjithë të votojnë Lefterin, sepse këshu votojmë për ndryshimin. Këtë e provuamë, për 2007-ën. Jemi të rinë, votojmë Zoti Lefter Maliqi, votojmë për dëmë të pa për ndryshim. Mandati i tretë i PD-s u nda me 300 vota nga mandati i pestë i Partisë Socialiste dhe vetëm nga kjo u bë e mundur kthimi mbi 2000 të majtëve në të djathtë pa llogaritur dhe mbështetjen e banorëve të tjerë në Lumas, Berat, Skrapar, Kuçov për shkak të lidhjeve si ish drejtuesi i policisë në tre qytetet e qarkut Berat, origjines nga Kuçova dhe punës e imazhit si ish kryetari i komunës më të madhe të qarkut në Othllak Berat. Ti janë zëri juaj në parlament.
është një ndërimat që kam në kraj, njeri unë që soli demokracinë në Shqipëri, njeri unë që realizoi andën e shqiptare për një vend të sigurt në NATO, njeri unë që do liberalizoi vizat në të vjesht, njeri unë që mban premtimet e vena, njeri unë që do realizoi andën e gjithë shqiptare të shqiptare për e bashkinë Europian, profesor doktor Sali Berisha. Si deputet i qarkut e Beratit 2009-2013, Zoti Maliqi u bë si një strehës për të gjithë problemet e shumta. Nëpërmjet një lobimi dhe bashkëpunimi me kryeministrin Sali Berisha, arriti të merrte shumë investime në Berat, Kuçov dhe Skrapar. Me ndihmën e kryeministrit, infrastruktura dhe shërbimet po ndryshonin në Berat për herë të parë në 20 vite. Këto ndryshime janë pasqyruar në media në çdo inaugurim, në mënyrë festive dhe entuziaste. Në 2011, për shkak të mbështetjes nga leadershipi i Partisë Demokratike, Zoti Berisha dhe banorëve të zonës, Maliqi drejton fushatën lokale ku u bë mundur fitoria e tre komunave të njohura historikisht si të Majta, duke i kaluar në të djath, si Perondja, Kozarja dhe Lumasi. Ku ndryshimi erdhi më një hershëm në investimet të shumta, të pasqyruara në media me inaugurimet të shumta nga lideri Berisha. Gjatë kësaj periudhe, Otllaku dhe Kuçova u vizituan nga zonja humane dhe fisnike, Liri Berisha me pritje të ngrohtë nga banorët, e cila kontribuoi me pajisjen me libra të bibliotekës së shkollës së mesme Lapardha, me pajisje medikamente shëndetësore në Otllak dhe Kuçov, dhe me ndihmë për të verbrit, invalidët dhe familjet në nevojë të qarkut Berat. Kam shkaqë që fatoj, jenë të rinia që shpëndani jo vetëm në urinë, dashurinë, sinceritetin, jemi pjesa më e pastër e shoqërisë. Jam unë privilegjuar dhe shumë e kënaqur që jam sot me ju. Po, edhe për ne libri është një libër më shumë, një dritare më e madhe për të parë veten dhe gjithë botën. Ju falenderoj për ardhjen tuaj këtu edhe shumë faleminderit. Biblioteka është modeste, nuk është shumë e madhe, por unë jam e bindur që ju do ta shtoni atë. Do ta shtoni për veten, do ta shtoni për familjarët tuaj, motrat, vëllezërit tuaj, në të ardhmen. Sepse libri vërtet është një dritare më shumë, është një dije më shumë, është një shok shumë e mirë që s'më ka këtë. Para disa muaj është ne kemi marrë si durat rekonstruksionin e kësaj shkolle nga zoti kryeministër dhe ju sot plotësoni atë pjesë e cila do të kontribuojë në dijen tona në të brezave që do vinë. Unë ju shpreh mirënjohje në emër të gjithë këtyre nxënësve të kësaj shkolle dhe mësuesve dhe ju urojmë urimet më të përzemërta për vitin e ri 2011. Në siguri nga këma tu, do ketë ingjiner, do ketë mjek, do ketë politikan, se kemë qëmë ka bimbi nga një kërë. Do ketë arsimtar, unë në rojë që të jeri, ta gjinë në dhejë, asi ku të shërëmë. Dhe përte, të rojë sukses, të të besë ba mirësi, dhe është diçka humane, por për ata që ndihmojnë, shirë si një njerëz. Dhe ju e meritoni të shihni si e tillë, dhe ju falenderoj. Kemi problem më shumë. Praktikisht jam unë e privilegjuar që jam sot në shkollë. Jo vetëm e privilegjuar, por ndoshta mund të them edhe e pasuar, jo vetëm me pritjet, por me shkollën në përgjithësi, një shkollë shumë e kompletuar dhe ajo që më vjen që më vjen në sy dhe më vjen mirë ta them, është numri i nxënësve në klasa. Domethënë jemi në duket jo të mbi ngarkuar. Duket një klasë optimale, një klasë që ka mundësi të marrë atë që duhet, por dhe të japë atë që merë. Do mbaron shkolla e mesme. Së nda është në shodhi që ke pasur dhe që mbetë ndoshta më kënë të dashurit në gjithë jetër. Më më vjen mirë shumë që shikoj një shkollë shumë të kompletuar. Më vjen mirë që shok një shkollë jo vetëm të kompletuar, po me shumë nxënës, në një vend shumë libër dashës, me figura shumë të rëndësishme, dhe uroj për ju që të nesër të jeni jo vetëm për vete, por edhe për vendin, edhe për familjen të nderojnë dhe mësuesit të tjerë. Uroj gëzuar festa, edhe fat në jetë.
falenderoj me pjesmarin e tyre, zonjë Liri Berisha, deputetin e Sharkut Berat, zonjë Lefter Malishin. Tet ishte një surprizë kjo, kjo pritje, kjo mbledhje këtu, si në këtë sallë, ashtu edhe në shkollë dhe gjimnasë. Jam unë e privilegjuar që jam sot me disë jush, dhe në basa saj këngë të bukur të Irma Libovës, të cilën e kërkojmë në qiell dhe në tokë dhe gjenë në Laparda, jashtë Shqipëria. Këngën e Globit, jashtë Shqipëria ime kjo është, dhe vërtet është Shqipëria jo kjo, e bukur, e dashur, por dhe në halë, të cilat mundohemi të zbusim të gjithë nga pak. Unë jam shumë e lumtur që vi sot dhe ju uroj festat e fund vitit, festat të cilat duhet t'i gëzojnë të gjithë fëmijët e Shqipërisë, të gjithë personat me aftësi të kufizuar, dhe në rast se ne, të gjithë së bashku, do mendojmë sa do pak, qoftë edhe një çast për këta fëmijë ose për këta persona që ka nevojë për ne, festat e tyre do jenë si tonat. Unë ju falenderoj edhe njëherë edhe për dhuratën shumë të bukur që është dhuratë. Në zgjedhjet parlamentare të 2013-s, Lefter Maliqi renditej përsëri i tretin në renditje, ndërkohë që PD në qarkun e Beratit fitoi vetëm 2 mandate. Por pavarësisht rezultatit në rang qarku dhe në shkallë kombëtare të PD-s, dy komuna dikur të majta, Otllak dhe Lumas, ku politikan i ri dhe ambicioz drejtoi fushatën me mbi 16.000 votues, dolën forcë parë për PD-n dhe me mbi 900 vota më shumë se 2009-ta, duke qenë shembull në të gjithë Republikën. Duke parë këtë mbështetje popullore, pavarësisht humbjes si deputet Lefter Maliqi në këto 2 vite në opozit, vazhdoi misionin e tij, duke qenë pranë banorëve dhe qytetarëve të thjeshtë të qarkut të Beratit, në vizita, ngushëllime, zgjidhje problemesh, kontakte, duke vazhduar karrierën politike pavarësisht vështirësive. Aktualisht Lefter Maliqi drejton grup seksionin e PD-s në komunën Otllak, antar i Këshillit Kombëtar të PD-sh-s dhe profesuesi i departamentit të rendit dhe sigurisë. Në zgjedhjet lokale të vitit 2015 propozohet nga të gjitha grup seksionet e bashkisë Berat për të qenë kandidat për kryetar bashkie, duke qenë i bindur dhe i palëkundur në fitoren e padiskutueshme për të mirën e PD-s dhe për ndryshimin e imazhit në drejtimin e bashkisë Berat. Ndërkohë për arsye të koalicionit emri i tij nuk u vendos si kandidat dhe qarku i Beratit pësoi humbje në të 5 bashkitë. Ndërkohë që kontriboi në fushatën e zgjedhjeve lokale duke dalë fitues në vendlindjen e tij, si dhe kontriboi në njësin 7 në Tiranë. Lefter Maliqi, pavarësisht posteve të larta drejtuese që mban në PD gjatë i organizimit të PD-s, aplikoi për kandidim dhe për kryetar i PD-s Dega Berat dhe për antar kryesie i PD-sh-s, për drejtori i departamentit të rendit dhe sigurisë, por për arsye të ndryshme nuk u bë pjesë e garës jashtë dëshirës së tij. Me gjithë këto pengesa i vazhdon me këmbgulje pranë njerëzve, me kontaktet e vazhdueshme për të çuar më tej misionin e lënë përgjysëm, si ish drejtues lokal dhe ish deputet, duke lidhur kontratën e besimit dhe mirënjohjes reciproke midis votuesve. Situata e rendit, kryeqeverisja dhe ekonomia kanë qenë kryefjale daljeve televizive dhe debateve në studio. Aktiviteti i tij në media dhe rrjetet sociale ndiqet me admirim nga qytetarët e thjeshtë, të cilët shohin tek Lefter Maliqi, politikanin që ka munguar këto 25 vjet në Shqipërinë e tranzicionit. Pasionet e Lefter Maliqit janë sporti dhe aktivitetet fizike, si dhe leximi librave, ndjekja aktiviteteve kulturore e tjerë. Cilësit janë korrektësia, besnikëria, mirënjohja, ambicia, humanizmi. Beson në Zot pasi dyherë ka shpëtuar jetën në majin 1997 në Kuqovë, i rrethuar nga kriminal, dhe në dhjetorin 1998 në operacionin policor në Skrapar. Banorët e Lapardhas dhe Lumasit kanë gjetur një mënyrë originale për të pritur dhe falenderuar kryeministrin Berisha për premtimet e mbajtura gjatë qeverisjes dhe investimeve të finalizuara në këto komunat, të cilat kapin shifrën e 3 miliard lekëve. Këta banorë kanë pritur kryeministrin në shemë mirënjohje me këngë valle në rrugën nacionale që çon në Berat, qytet ku kreu i ekzekutivit ishte i pranishëm në 20 vjetorin e krijimit të Partisë Demokratike të kësaj dege. Ditën e djeshme, me rastin e 20 vjetorit të krijimit të Partisë Demokratike Dega Berat, banorët e të dy komunave të Lapardhas dhe asaj të Lumasit, prej 20 vite këto bastione të sëmajtës, në shenjë mirënjohje kanë dalë në rrugën nacionale për të pritur me këngë e valle kryeministrin dhe njëherë kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha. Jashtë agjendës së programuar, kryeministri është ndalur dhe i ka përshëndetur banorët e këtyre komunave.
gjitha banorë janë mirënjohës qeverisë Berisha mbi të gjitha përmbajtjen e premtimeve dhe investimeve të kryera, si rruga që lidh dy komunat Lapardha Lumas, 1.3 miliard lek, asfaltim në Lapardha 400 milion lek, dyusiosa me vlerë 550 milion lek, dyshkolla 400 milion lek, 300 shëndetësore, si dhe premtimin për këtë vit për ndërtimin e urës së Lumasit që e lidh këtë komunë me rrethin e Gramshit. Këto investimet e qeverisë Berisha janë 30 herë më të mëdha se investimet e bëra nga qeverisja socialiste në 8 vitet e shkuara që ata mbanin pushtetin. Lefter Maliqi është i martuar dhe ka dy vajzat të cilat, si shprehet ai vet, janë krenaria dhe forca e tij për të ecur përpara në jetë.